Zgjedhjet vendore në Shqipëri, të cilat do të mbahen në 30 qershor, janë kundërshtuar nga opozita. Prej kohësh, forca e dytë politike më e madhe në vend vazhdon protestat. E ndërkohë që Kryeministri Rama ka pohuar se nuk ka asnjë arsye se pse zgjedhjet lokale të 30 qershorit të shtyhen, pasi është në kundërshtim të plot me kushtetutën e Republikës. Situata politike në vendin ton ka nxitur edhe reagime të qytetarëve dursak, të cilët në lidhje me shtyrjen e datës së zgjedhjeve janë shprehur. Mos shtyhen. Apo ja, nuk do shtyhen. Nuk duhet të mos shtyhen, se shqiptarët kanë qenë pësu pa ligje. Mos paguajnë drita, uja, si sën, vetëm vjerën, të hanë, pinë. U them ja, ja. Po drejtë e në caktu, duhet në bo zgjedhjet. Pse me shtyhen? Dole nga parlamenti vetë. Të si që, pse do shtyhen? Përderisa ja vendosur, s'kam se shtyhen. Nuk mendoj që duhet shtyhen. Pastaj ka parti që mund të marrin pjesë. Edhe do shohim platformën që çfarë çdo lloj partie dhe do votojmë. Tash atë puna ka qeveritare, se kemi në dorë fatikisht, po mendoj që më mirë të bëhen. Për mund dash, bëhen dash pas bëhen pa punë, jam asnjë s'kam pa hajrin. Nga ana tjetër, opozita është e vendosur të vazhdojë të dëgjojë zërin e qytetarëve duke zgjedhur përgjigjen me protesta. Deri më tani, asnjë nga partitë e opozitës nuk ka dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve as emrat e komisionerëve të komisioneve zonal zgjedhor dhe as kërkesën për të qenë pjesë e zgjedhjeve vendore.